ligar. Invazionit pa provokuar dhe ilegalt Rusis kundër Ukrainës duke vendosur sankcione, duke mbështetur qytetarët e Ukrainës, duke mbështetur ushtrinë ukrainase, këtë do ta bëjmë edhe tash e tutje. Sot në summit do të flas për hapat konkret që Kosova po i merr në këtë drejtim së bashku me aleat dhe partner të tjerë, dhe natyrisht do të jemi këtu deri në fitoren e Ukrainës. Këto janë çështje bilaterale, ne gjithnjë e kemi bërë një kërkesë të tillë dhe do të vazhdojmë ta bëjmë me mirëkuptimin e plot që Ukraina është në një gjendje të jashtëzakonshme, është në gjendje lufte, duke luftuar për lirinë e saj, për pavarësinë e saj dhe për vlerat që janë aq të rëndësishme për secilin prej nesh. Jam e bindur që ai moment do të vijë me bashkë me fitoren e Ukrainës. Do keni një ballafaqim me presidentin serb. Faleminderit shumë. Gjithmonë kemi ballafaqim. Faleminderit shumë. We are here to continue our support for Ukraine as a country that joined the rest of the world, the rest of democracy. Duke u bashkuar me pjesën tjetër të botës, me pjesën tjetër të demokracive në sankcionet kundër Rusisë, jemi këtu të ripërtërim angazhimin tonë, jo vetëm ndaj sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës, por gjithashtu të angazhohemi në atyre vlerave për cilat ngrihemi së bashku, vlerat e lirisë, pavarësisë dhe ekzistencës bazuar në rendin ndërkombëtar. Jemi me Ukrainën sepse ne vetë kemi qenë viktimë gjenocidit, në atë kohë kishim nevojë për dorë ndihmë dhe tashmë duam të japim ne atë. Faleminderit shumë. I što se očekuva da zaključite na ovoj summit od važnite raboti koji postoji, što se postoji predlog deklaracija za koja poslednata informacija je da je sosem usoglasena među svi učesnici sa koja će reafirmirati naša ta podrška uštednost za Ukrajina. Praktično kažemo da je ovo što u Ukrajini